U ishin të ftuar në një mbrëmje. Po, Kaq. Ta bëni Bashkë me këtë tjetër. Të lanë zero, të la. Bashkë me të Ta lanë zero lojën e Shkëndrimin. krevatit. O, Shkëndrim. Hyri dhe të lanë zero me lojën e krevatit, ta kupton? Po. Hyri Mateo dhe krevati iku. Iku krevati. Po pra, ishin të ftuar në Iku, Prime. iku, Ishin të ftuar kështu. iku, Ja, iku, po rinit. Iku, Po rinit. iku. Historia jote e Prime-it ishte para dy Po, ma Prime-esh, mirë me qenë para dy ftuar se Prime-esh me se të bajloj zu krevatin, siç e ke ba të ti, zu o krevetin, miri. të Ma zu mirë me krevetin, qenë e ftuar 4 në orë ke Prime, nejt atje, dhe ma mirë 4 mos orë me duke dal qajt, fare, duke qajt fare, 4 fare orë, në ti, Prime, atje se se sa- në zum krevetin, Se sa dal në Prime edhe ai për ishte fliqëria që pervers, i bën ti, po me ku ba ishte fliqësina pervers ai? Si që i ban ti për me dal në Prime, po nuk du fare, më para s'dal fare në Prime se sa me degeneru Po pra, veten. hy Ti në ke një dal- situatë sa herë që ke jam unë me dal, ti Livia, ke dal- kaq. Ti ke dal dhe ke degeneru veten aty. Po, unë kam, po, lavatriç, lavatriç. Degenerim është Lavatriç. ai. Unë nuk më Ore, intereson me dal në Olivia Prime për të lavatriça sa degeneru. proces e ka? Qa fillon? Larje? Atë aprovojnë fjalën. Çfarë? Shtrydhje? Ai pa si person aty afër. A kupton? Shplarje? Me aprovu. Edhe tharje. Ai nuk mundet. Është me katër copë kjo. Lavatriçe me Loja e mirit, katër ma, ja di proces. përmendshëm. Fillon një herë larja, Është i lexueshëm. pastaj shplarja, pastaj shtrydhja, pastaj tharja. Është kjo. Ja Brikena është. Lavatriçe me E din ti çka ke thënë për me katër Brikenën, e din ti procese. shumë mirë çka ke thënë për Brikenën. E din ti shumë mirë çka ke thënë për E din ti, e din ti. po pra. Aj, moj Lorna, o Lorna, ku je moj din ti Lorna? shumë mirë. Se shprehet e tuja A, po ku je përmendin këto. Lorna, pse A, ti e tash? din ti, ti e din ti, e din, Po, ti e po. din ti. Ja dhe, ja, edhe Brikena, ti e din ti, e din ti, e din. Edhe Mateo, të njëjtën, e njëjta gjuhë, BDV, Ndiz mikrofonin. BDV, e ka Shkëndrim, e ka Shkëndrim, se kështu e tha Me ty emrin me e u vet. merr është turp. Shkëndrim. Turp është me u merr me ty. Me ty Me s'du harru t'merrem dhe emrin fare, tato, vlla. Me ty s'du të merrem fare. Po që ka herë do të me kujtu lojën e fleq që e ke ba këtu mrena, ka herë sillet halal loja e fleq dhe prandaj do të me përmena, kupton, me te ta kjo tregu loja, se me sa- këtë lojën po me ta merresh. tregu se Po sa merresh me lojë këtë fleq lojën. ke ba këtu Nuk ke mrena. një situatë Me tregu tënde. dhe me ta Jetu ma me rikujtu, lojën time. Me ta rikujtu Ky se pra sa jam lojë unë. fleq ke ba Ky jam mrena. unë që të bëj Po ty ky e të merresh ti me pra, lojën që ke time, ba lojë të bëj fleq. atë Shkëndrimit Ky e ti dhe merret me vazhdon lojën bën time, lojë të fleq. Për bëj ta, Mateo për me dalë lojën prime, time, për të Kristi marrë me lojën vëmendje, time, je në gjendje këtë me ba Gimbon me çdo lojën time, lojë të ja pa fleq. ky jam unë. Çdo lojë të fleq je në gjendje me ba për me dalë në prime. Ti je çka si je në gjendje me ba për me dalë në prime. Dhe çka s'do jesh në gjendje me ba. vuan vëmendjen, A kupton? s'ka pas kur. Unë s'kam pas vëmendje. 18 prime, jam unë, krye fjalë. O shok. Krye fjala për lojë Hajde, të fleq. për jashtë tash. Në Big Se s'keni gjë tjetër. Big A Brother mendon krejt e se kam a mendon se vëmendjen, do të me u krenu se ke qenë krye fjala me lojë të fleq? A do të mu krenu Ka që ke majt qenë Big krye Brother fjala këtu. me lojë të fleq? Unë e kam majt. Po, Big po, Brother se ke këtu, majt, ja po, këtu. normal, Këtë Big Brother ka majt normal. këtu. Me komente Këtu. negative, se ke qenë e ke ba lojën e fleq, ke shfrytzu fytyrën e Po, ty asaj t'ka goce mungu për vëmendja. Po ku e di ti? Po ku e ke qenë jashti? Për interesat tua. O Briken, ke qenë jashti? Ku i shef ti komente negative? E kam pa krejt, e kam pa krejt, këtu kam qenë. Pa Ja ke tjetër. shfrytzu fytyrën, Pa tjetër, ja ke pa shfrytzu tjetër të dy, pa tjetër, pa tjetër të dy, të dy kena qenë krye fjalë. Unë dhe Selin, kemi qenë krye fjalë. Unë dhe Selin. Ti ke Unë qenë dhe Selin, krye fjalë për kemi lojën qenë e krye fleq fjalë të aty dy, Big të Brother. dy, se edhe ti Dhe Brikena e ke thënë vetë. Dhe vazhdojmë. E ke pranuar vetë o Brikena. E ke pranuar vetë i ke thënë të dy. Pse e moho tani? Pse i thu vetëm mirit? Të dy, të dy. Dhe mos të kreno. E ke thonë me gojën tate, me gojën tate, ti dhe Selin kryefjala e këtij Big Brother, dhe vazhdoj t'je prap, edhe unë, edhe Selin, edhe pse s'jemi bashkë. Dhe ke.